Por se ti ti shi për mirë zarë dhe të një video e re, nuk kon shi për nëjfar vlogi kështu. Kom e shku vesh me blejt i shka e thash ta marrë kamerën me vete. E jam me mamin që to, për që ta pyta thash ka bëndel. A din donsh drita e tjelet, se jam këtu në parking tash dhe më thonë para shpis edhe jam të nis. Me shku në market edhe me blej shipe çokolada të Mr. Beast-it. Dhe më thonë jenë çokolada të ati të famshme që është youtuberi me mas shumë të subscribers. Që e pëlqej shumë edhe për sjellje ku të bën video, domethënë është shumë i famshëm, edhe po shkojna me i bleqë ato çokoladat që i ka ai. Edhe kena me i provu. Bro, sa pa lidhën shumë dot që drita në fytyrë. Pa, më e duan shtu bëma. A pa ishte manal. Kështu që shipe që ta çokoladat që kom i provu e kom i tregu se çysh duken, ma manal pa. Nisvi. Ja shipe se gjithë do të rrypin më pari me vendos. Se pa që to valla dënojnë, a besojnë shi pa lot dejtar se më ka dënu policia. Ok, i kum tash. Shkojna, maje telefonin ma. Dhe me thonë shi për telefonin ka jërë nuk porrin aty. Po du të mami me e majt telefonin. Se nuk porrin mirë. A të shkuj shi për se sot të mnejt kje telefonit mirë. E po du të patit e mami me majt. Unë për mami po kitë. Sot të nejtë mirë që i për kesenja që e manë telefonin du të me jable një të rej. Edhe pak që i ma sot datë dikush gara mu shu. Nëjse njerë nashta me që të kjerë ma kalen që i për mu shu gara. Amo këtë able një të rej. Kisme së shpejti. Zbesaj ato që ma kalen. Ok, jena të shku që i për të qaj venit ash. Kadal, kadal. Kena një shqipe mrena. Jam pak pa gjumë. Nja 4 orë gjumë. Vesh 4 orë gjumë sa ti këmë bo. Ato njerëzë shqipe sot këtu. Pasha zotin, nashta qohen shtumë. E mama, unë pëmun me gjithë. Gjaj. E që, i gjithë të milkat shqipe. Që tuku jenë milkat jenë edhe këta tijat. A i njo, do këtë atë. Që shkruun? Mr. Beast. Mr. Beast. Mr. Piss ajo. Qitoj pas ka krejt që. Krejt loja qipe. Wow bro, 4 euro një qokolat. Amër Mr. Beast. Ne se qa qenë edhe milkat. Se kom arrua dhe dishka me bli. Kom arrua dhe dishka me bli bro. Dhe po shqipe të këtu qokolatet e Mr. Beast e po shumë fmin të bli qokolata. Një vojt plët ka marrë. E mazi morën fmin të dita qenë shishme. Se mazi fmin të kanë marra këta senet e omle atin. Ama në fund, që ku ka projme shqipe? Prime që e kena provu. Po kam qef me ble edhe një prime që se kum provu kur shqipe. Do me thonë që do janë primat që si kum provu kur. Do me thonë që to të bardhin do këtë se dja kum provu e. Të kaltërtin e kum provu të kuqin po. Do këtë që to të bardhin nuk jam i sigurt. Të bardhin edhe që to të kuqin. Do këtë si kum provu shqipe. Po kam qef mi provu bashk me këto qokolada. Do me thonë shqipe i mora që ta dy projmat, një të barë, një të kuq. Falë një shqipe se me këtë telefoni nuk është pale far kamerë. Këtë telefoni jem, nashtë të pale që shpodok në amon. 4 qokolada janë. Bro, sa shtrejnë. A disa ke 5 euro një. A këtë jo, 4 euro një. Mr. Beast i shtrejnë për shetë këtu, amon të nashtë e majhen të shish me shqipe. 4 cupa. Vesh 4 i kom, do këtë nash të kalot tira, po qëta vesh i gjitha. Besën që vesh e taj e në shqipës, ko tira. Kështu që tash përshkojnë në shpip, pi provojnë edhe jau japë lërsinjën. Dhe, shqipe erdha në shpip. Edhe shqipe i ku marrë me vete qëta qokoladat që shjo thash edhe qëta projmat. Nuk e di shqipe a i këm qëta projmat. Apo jo. Shtu që shipe i kena këtu qokoladat e Mr. Listit. Mr. Beast-it. Shtu që shipe pësoj gjithë e njëf një Mr. Beast-in. Onsht për momentin youtuberi me mas shumë të subscribe sa në bot. Edhe onsht ka punu shumë. Onsht milioner në moshën shumë të re. Pëse që onsht mosha jeme, nuk e di. Paramena mosha ati që ka po bën. E une të ja ble qokoladat atina. Qa da me thonë. Ska lidhe shipe. Da me thonë shipe që janë qokoladat e ati. Janë 4 qokolada. Shikani mirë. Da me thonë që se e shikojna shipe të parën. Da me thonë që kja e parën është original e Mr. Beast-it. Që është milk qokolato bro. Së përti shpjegua dhe i ka vetëm 5 ingredients. Këta ingredients janë shipe përbërësit. Sa përbërës. Da me thonë me 5 gjona e kanë. Pas ta i kjena këtë tjetërën. Ju do këtë si janë njëjtë. Shikani shipe. Kjo është
Kjo është milk chocolate, që është e bome për thët me qumsht barit. Vesh pak qumsht barit. Dhe më thonë bari, qumsht pi barit, që është nëzirët qumsht pi barit. Aha, mos po dhe më thonë lupa që hanë bar, e pastaj pi qumshtit barit. E kje tjetër është chocolate original, dhe më thonë nuk janë të njajta. Se ju menoni që janë të njëjtë, ama nuk janë. Kjo po shkon tjetër shka, kjo tjetër shka. Pastaj shipe kena këtë tjetrën që besoj që kjo është ka me qenë shumë e mirë shkja. Se është si me lejthia apo me kësi si me oriz, më falni, është me oriz shipe, që ku po shkon këtu është me oriz. Edhe e fundit shipe, që kjo nuk e di bro pse e kanë gjithë këtë emër, është Mr. Beast These Nuts. Është kjo pjesoj memës që është These Nuts? These Nuts. Gari! Me thonë qëta katërt edhe shipe kena këtu projma, dy projma. Unë shipe mas pari nuk e di pse i blita projma. Që kjo video mas pari nuk është për projma. Kjo video ja është për çikoladet e këtina. Amo shipe tu kalu që ane i posh edhe thash a i kum provu që ta pijet. Amo unë shipe në komente me m'kallzu se unë sun për mojnë men. Ju që mi keni shiku video të vazhdimisht. A kum pi na i her prime të bardh ose prime të kuq. Se s'jem t'u e mojt men. Unë e pyta mamin, mami më tha sa aty i po, me ngjyra tha që to gjelë për ti ne kepi, që to tha bardh kalter e kepi, kalter ti ne kepi, te që ta tha mduku si ti kum po, tha. Kështu që shipen, që se e kum pi që to, se që kuj bardhi, po mduku që e kum pi, bro. Nuk e di, ej, shipe ju mune me i këshirë video dhe njerë. Mirë, dhe me thonë shipe këta pijat i pi pastaj. Mazit jo qëkolada, se me bo me pi tash për tut në mos për ma pri shia në qëkoladave, se edhe e di se kanë mukon katastrofë pijat. Se kilogram pa uli me atë farë qeni, nuk besej që e bëjnë të mirë. Tash e kanë shtinja dhe ajë shof speedin në listë aty. Me dhe mek, mja u bo ma të mirë, për apet shumë i keq. Unë shipe nuk konë shipe jap disrespect atyne. Se ju thoni, une i pëlqej si youtubera. Edhe kanë arrit shumë, janë milionerë, amë nuk është e mirë. E mirë ka qëtë vetëm e gjelbërta që e kumë pija, e manin men. E gjelbërta dhe 4 ta pak. Në amë saj përket shqipe që doktor në këtën e tjerave e kanë shien katastrofë, besëm një mu. Tash, nashtë anaj kush e pëlqenë, su shdo njëri e ka shien e vetë, tash në nuk pjau di buzën apo gjuën që fare kanë. Shqipe përshkojna me qëkolodën e parë që është original, që është bese qëkolodën e parë ndoshtë që ka e ka bo, nuk e di. Une po supozoj, mazi është original, që i bjen originale që e ka bo. Ta hopëm shipet direkt, në vendin ku jetë ajune ka nërdhë këta, se alo nuk e di a vinë Kosovë. Në Kosovë shipet nashta mos po vendosi une në i fabrikë ose përbëjt qëkolodat mija, a boz e qëklet. Shipet kalzon i drejt, a më drejt me kalzon, që se e kisha hopë une një kompania, pëse... Zbesej, a më po thëmë në undra, nuk i di e tjetës, a kishit bli, kalzon i drejt, a kishit bli qëkolodat për ta nërdhët. Ok, jena tu e hopë shipet. Edhe t'ja u kalzaj pak qysh për dukët në pamje, pastaj qysh për dukët në gojtë teme. Pastaj duhet me shkumi hunger me mamin këta se zbesoj që i hokit, e kam që vesh pak mja u të regu. Shikane qka për shkrun që të nalë shipe? Për shkrun share. Adin, me dhe me kush e blin shipe këtë qëkolodën, share i bjen me shpërndo. E kush e blin këtë qëkolodën i të shpërndon me shokot ose me familjet vetë. Dhe me thonë, pak e hojune, pak e aja t'i tërkujt. Ok, dhe me thonë ta morë me që të share që po shkërun. Ta hojnë në natë që të share përra. Dhe me thonë shqipin e tuaj poste që kja është me 4 ingredients. është me 4 përbërës, ma pak se këta. Po që ato edhe në shije, po e dalej, po duke si kur qëkollot. Nuk është qëkollat e zezë, po pak për mduku se qëkollat e zezë. Ta shumë në thashë që nuk është komplet e zezë, amu pak, shumë pak. Nashta naj përqinjet vugël, amu nuk ku ka shumë e qelë, shumë e omëll. Adhen jo ekstra me omëll, po të qysh, s'pëdhe jo bro, e mirë shumë është, po s'pëdhe jas qysh mja u përshkujtë, bro, se si jam une analist perfect, shqipe. Nuk mujt ash me vlerësu, se si jam analiston e i qëkollatave, amu me fjallët e mija pja u tregaj, si qëkollat e zezë, e mirë shumë. Ti provojnë a këta tira, qipe pasta jau votën cila e zevenin e porë kështu me rollë. Mazi kum hongër qëkollot, aso ajtë njerë jo. Doshta me thonë mazi kum hongër qëkollot, me pi një prime një të ma shpërlonë. Po po tut na, se po më del katastrofë bro, ko me ma prish ketë par gjungën pastaj. Pastaj pe morë me qipe qëkollotën që po duket si e njejtë me këto, që është qëkollot me qumsht. Aha, ta shi kuptuva, më falni. Dhe me thonë shikëne,
Që kja që e pota, dhe me thonë që kja është me qumsht. Me bar, me qumsht bar. A kje tjetër është pa qumsht. Shikane. Valla Shqipe mi u kalzu. Mr. Beast i kalzhejt shumë. Besoj që kretë e nifni, se nashta ne ku Shqipe marrë shikan që të video, thëtë ku shën shky. Është legend Shqipe, se është ekstrem. Tash, me në në bro. Aj, nashta vesh Shqipe ma shetë që të video, në komi mi qu 10,000 në konto. Për ju që e nifni Shqipe ato, chillo maj mo. Për ju që e nifni Shqipe ato, e dini sa aj jep shumë pare njerëzve. E ku të ma shemu që të video, në thët, Tauland, I give you $1,000. Valla s'na jep njeve shqiptarve, se thët, këta lypi në lo. Po s'ka shkrenjë që kjo pak. Kure ku mblejo, shikane? Shikane, u ka shkrenjë, se kure ku marrë tek një me kerë, ka nejtë në kerë aty, nashta e ka rrëg djeli, se shumë zëjtë është për jashtë. Okej, nuk po kam qef shqipe që tonë me e kop me durë, se po tut në që mos pi bëjt durët me e kësi. Kështu që po e kafshet direkt, kështu që zbesej që nashta dikush gërditët, që ku përshun share, ose ajtë mëre ma mirë pe kop i shqipe, se thë një tavlon ti katastru po hojka. Që, e kun kop me një palum. E mirë. Do me thonë Shqipe, ke e mirë, po e ndjej atë farëshin e qumshtit, e tomlit qumshtit. Do me thonë që se i krasojnë atë qëto dyja, se mos po, që se i krasojnë atë qëto dyja, po mdoko që kje pa qumsht, ma e mirë se kje me qumsht. Kje me qumsht Shqipe mundet më konë për fmi, nashta për këta që i kanë 8 vjetë, 9 vjetë, 10 vjetë, amo që kjo është për këta të rriturit. Unë e qëton e kisha propozu, për vete. Po e hojna qëton që është diz nëc. Pas taj të fundit po e lojna qëton që e ju këmë thonë kome më pëlqy që kja. Bro, shikon e qëfar paketimi të bukur që kja Shqipe, me njërë të portokal, dhe dinë shumë e bukur. Qëto qëkollot përshkru në share, shikon e? O bro, ajnë të ajpo Shqipe, ajnë të ajpo që përshkru në të share. Ma shpërndonë qëtë videon. Shpërndonë qëtë videon. Jep janë i ketë shokve, shoqeve, dashamirve, kujtë muni, kënë tashini, dilni në rrugë, thëni, që e ka qitë taulon të një video 3 me Mr. Pisin. Qaj që ka thët e urajt taulon të një, thuj, e ki nonën. Oh, what? Huuu! Bro! Wow! Kjo është Shqipe Diz Nuts. E poska e ekstrem një shiet miro, bro. Dëqysh, adin, kër i hongë këra këtu, kër dola të kja, adin kje dëqysh, wow, ma ndrej këtë filmin. Muj me thonë Shqipe se që kja është ma e mirë se që ta që të. Për shak Shqipe se është me peanut butter. Peanut butter është me gjalp të kikirikit. Adin, peanut butter, gjalp kikirikit. Dhe me thonë kikirikat që ishtyp, pas taj bon, që ashto? E adhe të fundit që i pekina qëto crunchit, që është e rej, që kem duko të e ka vendos të rej qëto. Nese, kjo Mr. Beast i Shqipe bon plët qëkolota, në ndërko që unë e jem të fullajnë, mos ka qitë nëjnë qëkolot të rej, ose mos është të e bon, nëjnë të rej. Wow, shikane Shqipe që shko ka si me oriz. E adhe kja po nga shkru në share, Shqipe. A, me këta sharet mo... Bro, që kjo e funit ekstrem, që kjo me... Se ju Shqipe nështë ta me nëni, që është me oriz, ju nështë ta me nëni thëni, unë se a oriz, unë se pas ka shumë oriz. Amo thjesht nuk mundi me e vrejt, vetëm ja jep një shije ekstrem, shikane, on shume ull, qokolada on shume ull. Dhe me thonë, këtë qokolada Shqipe që i gini pojnë t'holla, nuk jenë trasha, janë ekstrem t'holla o bro, shikane. Amo këtu në është në kamerë për duke t'pak si e, on shtë ekstrem e ull. Atër Shqipe të mi janë që se une, se pëtut në mos pëmbjerë për tukën, që se une Shqipe i kisha vlerësu. Në është të dëni me e morë menimin temo, se në është se në Kosovës besej që ka kuas Shqipëri, në është ta kush jetën jashtë. Në është ta i ka, që kja Shqipe crunchy, o është venin e parë, në zë. Diz nëci e zë venin e dytë, tu e në zë venin e tretë, kja që është pa qumshtë.
Edhe kjo e funit shqipe me qumsht. Dhe me thonë e dini tash. Okej, më kalzoni shqipe ju, cila prej qytyne qokoladave ju ka pëlqy juve mas shumëti. Se sum pi kalzaj tash. Më kalzoni shqipe në komente. A dis nëtë sa qaja, qaja, qaja. Më kalzoni cilën e kishit blej ju në që se kishit po në shikim të parat. E tash shqipe une, është momenti maj keq. Me japi pijet aty në dyqenve. Oh, bro, qysh kesh, qysh e kam gojen sa të mirë me qokolat, kanë me ma prish. Pse bebe, oh, nga një shqipe. Se nështë të thënë taulon të përja up budgetin Logan Paulës, ata milionera jenë. Amo, mos blini projma. Nuk o nëshe nuk i duha ta, i du shumë. Edhe ta kish bo boba jem që të projmi, nëse vlov jem. Unë e për vit ti kisha thonë, ah, s'po më pëlqen fort. Bro, qka është, realitetin duhet me kalzu. Nuk o nëshe kam nesen kundër tyne. Blin e vetë këshur në bro. Se nështë të thoni, mos po gën jenë. Këtu po thot, shkune, adin, shkune kështu, edhe hape. Dhe me thonë, shkune. Dhe me thonë, me shkune mirë, pastaj me pi. Dhe me thonë, që kje projmi shqipe, besej që është nështë ta me... Mas jështë e bardhë, mas është me këkës, apo... Bro, më do këtë kumpi njerë të bardhë. Më do këtë e kumpi të bardhë. Oh, bro, i shalla është e mirë që kjo. Këshirë ma një qërën, edhe këshirë ne, vetë qërja je me ju kalëzën qëfar është, bro. Ej! We're getting there. Dishka, shipë, dishka, kuka. Kuka e mirë, dishka. Dhe qysh ma nërë që gojen, bro. Sa kesh, une kesh të prit më kone kjeqe. Bro, më ka zonin komenta, a ku më provu në jërë të bordh. Se po më duke të ku më provu njërë një të bordh, së më ka pëlqy. A ku më provu a jo, bro, ekstrem ku ka e mirë. E mirë ku ka, bile ku me shtin friz. Ku me fto a lo, edhe ku me pipa staj që du. Që ki i bordh dhe shqipe për ja vlejka. I bardh dhe po ja vlej ka pasha zotin. Ajde ta shumit kuqin. Ta bojnë adhe këto shaky. Shakirate baby, shakirate. Shakirate baby, ti shakirate më sunan. I kuqi duhet më konë shqipe përsej të shka me drills. Ma zion është i kuq. Me carrot? Carrot? What color is a carrot? Ashtë? Me karot. Asi, karot. Bro, ke karot. Bro, me karot, nuk e pëlqej karot të nune. Unë se jam le për me ongër karot. Oke, shipe që kja kuqja komem zhgonyu. Shikane qëfar kësi paska se sumpe. Shikane qëfar në gjyrë, shipe ko në gjyrën e kuqe. Se sumpe këtha jo bro. Të lutam, je i mirë se. Oh bro, erën e paska të keqe. Oh, oke, shipe chill, që të sënë. A ka, qka mi kanë vobe që ta ka po, ka qështu që po në gjitën. Na, pëshur shantëm, falë në shqipe që pëshoj. Që e për shqipe këta Logan Paulat, një e bëjnë të mirë, një e bëjnë... Ta këshirë edhe njërë. A din që shonjë shte shqipe? Që kja kuqja? Onë është sikur me pi shirup. A din shirup të kullit? Që ashtu është? Vetëm që e pas ka shijen e karotës. A i nështë ta shqipe unës për pëlqej që si jëmë fanë si karotës. Na është ta nëj kush për juve shqipe që është fan si karotës. Që i hanë karotat shumë. Se karota shqipe ko një mërë shumë. Karota. Na është ta i pëlqen. Asa për mu nuk jam fan si karotës shumë. Kështë që nuk pëm pëlqen. Bile ta nëri që i gojën pak me qëton se ma prishi kja farë. Oke, ma nëri që. O, pasha zotën që kje bardha për më knoshka. E bardha. E gjallë për ta. Edhe kaltër ta dej diku janë okej. Këta tjera që e kumë përmenu në jenë të këshia. Shqipët e mija para se me përfundue dhe me thonë videon, kush e ka këshur dej në fun, po du mjë thonë dishka shqipe, adin kush e këshur dej në fun, se nështë ati kush nuk e këshur edhe e hup ketë filmin. Unë shqipe në fund këti mujit, me 28 pril, e kam ditë lindjen. Për ditë lindje shqipe, e dini ju që njeri për ditë lindje merë dhurata. Ditë lindja për qëta onsh, dikush e festën, dikush se festën, dikush jep dhurata, dikush si jep. Mirë po shqipe une
Po besoj, mazi është ditëlindemën në qëtë muj, do më thonë me të 28-ën, edhe që e na offer me i mërin 400.000 subscriber, do më thonë tash për momentin i kam 385, që aty diku. Që që shipe, po kam qef, që para të 28 prilë, do më thonë me 27 prilë, po kam qef me i bo diku 395.000 subscribers, pas taj shipe ditën e 28 prilët, kom me i live në YouTube. Boni gati, kom me i me të 28 prill live në YouTube, edhe kena me festu së bashku ditlindjen teme, edhe ditlindja, kom me pas një dhurat, dhurata është me i mëri 400.000 subscribers. Apo në këptani, dhe me thonë, mund shumë me i bon dhe me të 28 prill, aq, që pas taj më gëzu shumë. Kështë që shipe, jurit zoti, shpresa që kena me i bojnë që Allah, jurit zoti, edhe shpasu i falurit të shetet gjithmonet, e ne i mirë pashën, të shimi shumë shpejt në video të rrasë që vinë. Bye bye.